Vetëm pak minuta pas konferences me komisionerin për zgjerimin, ku ka folur për rekomandimin që Komisioni Europian i jep Këshillit të Ministrave të BE-s, që Shqipërisë i jepet statusi i vendit kandidat. Kreun e qeverisë e takojmë në sallën e luleve në Kryeministri, ku thotë se po jep të parën intervistë televizive. Pas i falenderon të gjithë grupin e ministrave, që thotë se kanë merit pozitive për rekomandimin e Komisionit Europian. Edi Rama nuk haron as kryetarin e Parlamentit Ilir Meta dhe kryetaren e Komisionit Parlamentar të Integrimit, Malinda Bregu, për të cilët shprehet se janë pjesë e përpjekjes pozitive për të merituar përmbushjen e rekomandimeve. Dua ta them sepse është plotësisht e merituar që ky urim i takon kryetarit kuvendit, i cili u angazhua në vetë parë me një agent të posaçme. Urimi takon edhe kryetares Komisionit Integrimit, për një fakt shumë thjesht, sepse besoj që është vetëm hapësirë në parlament, ku ka pasur një normalitet dhe ku nuk është importuar energjia shumë negative të njëteve. Sa i takon opozitës, Rama thot se pjesën e tyre të meritës e kanë vetëm nëse marrim statusin. Sa për rekomandimin, a ishti mendimit se opozita më shumë është bërë penges, edhe pse thot se beson se këto e ka bërë jo qëllimisht. Për këtë periudhë, t'ju them drejtën, nuk shof jo vetëm merita, po për kundrazi, në rast se do t'isha tërsisht i sinqert me ju, besoj që me ose pa dashje, unë besoj më shumë pa dashje se me dashje, por më shumë nga paftësia dhe nga sensi i gabuar me cilin e ka nisur Partia Demokratike rrugën e opozitës, kanë penguar se sa kanë ndihmuar. Kryeministri nuk pranon të na zbuloj asnjë emër, por përsërit se javën e ardhshme, disa ish ministra dhe ish zyrtar të lartë, do denoncohen në organin e akuzës për afera korruptive, ndërsa garanton se nuk do të nguronte të denonconte dhe bashkëpunëtorët e tij, nëse do gjendeshin në shkelje gjatë ushtrimit të detyrës. Jeni sigurt që ne nuk bëjmë asnjë dallim në këtë aspekt edhe për momentin ka vetëm isha, sepse për fat mirë, të paktën deri në momentin që po flasim, nuk kemi asnjë arsye të dyshojmë dhe jo më pastaj të konkludojmë që ata që janë zgjedhur në 23 qershor dhe që janë në detyrën e tyre si ministra, të jenë të përfshirë në çfarëdo qoftë që hedhje mbi këtë qeveri.